Çdo element i trashëgimisë kulturore është një vepër arti më vete, e kuruar deri në detaj nga artizanët tanë, për të evidentuar, promovuar dhe përcjell këto vlera tek brezat e rinj. Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar, në kuadër të programit Edukimi përmes kulturës, sjell ciklin e aktiviteteve Origjina dhe Artizanati. Në fokus të tyre do të jetë njohja me trashëgimin kulturore dhe përcjellja ndër breza e punëve të dorës. Një nga nismat e fundit që kanë ndërmarr muzeun është pikërisht kjo ekspozitë, e cila është titulluar Origjina dhe Artizanati. Kjo është një ekspozitë e cila u hap në kuadër të programit shumë të përfolur dhe që është në fokus në Ministria e Kulturës, është pikërisht programi Edukimi përmes kulturës. Kjo është një program të cilit po i mëshohet shumë për arsye sepse prezi i ri duhet të edukohet dhe të mësohet me traditat e vendit. Në ditët në vijim, ne do të kemi shumë artizanët të cilët do vinë në muzeun tonë dhe të shpalosin veprat e tyre duke mësuar dhe edukuar brezin e ri. Ndoshta do të ngjallet tek ata interesin për të vazhduar këtë lloj artizanati. Përmes këtij programi edukativ, fëmijët do të njihen më mirë me krimtarinë artistike dhe artizanale në qarkun e Korçës dhe traditat e kaluara brez pas brezi, të sjella në vëmendje nga artizanë të ndryshëm, të cilët jo vetëm do të prezantojnë punët e tyre, por dhe do të sjellin veprimtari të ndryshme artistike.